Poezi nga Dhurata Kasa. E lodhur, por prap të dua, e shtun, kam folur tërë ditën në poltrone për njerëzit, për ngjyrat, për pas shpjegimet e tua. E lodhur jam, por prap të dua. Si hartë oqeani mbi mua, vështrimi yt këput mira kontraste. E lodhur jam, por prap e shoh dënimin të jemi bashk. Ç'do dënim shekullor, ç'do dënim i rrallë. Kjo ndodh vetëm një herë, kur skajet e një dige nuk munden kurse si të shkëputen as në pranverë. Kërkuar, dashuruar, urryer dhe plakur, as fare nuk pas ka rëndësi. Hynor kontrasti mes tyre, i rrallë, veç klon mos të jetë kurse si. E shtun, jam ullur diku në poltrone, kurse ti në këmbë akoma. Unë flas të mia dehje lodhje, atë çfarë ti kontraston me një godë botët e tua. E lodhur jam, dhe prap do t'i dua kontrastet dhe pset e tua. Mos guxo të bësh një kloni imi, botë e kundërt, të kam dashur, të dua. Unë linda kur desha vetë. Kam lindur me Krishtin, të dy, unë dhe ai, jo në një ditë të hapur, por një natë ku vendosa të vi vetë në jetë. Aty humba ekzistencën se u bëra embrion pa datë. Kam pasur një palë këpucë të kuqe të bukura në jetë. Fëmijëria ishte e vetmja përrallë që e lexoja vetë. Sa keq librat s'më mësuan, më lexuan, sepse unë kur nuk i kam lexuar, por i kam nder në mendje. I kam fotografuar aty këtë mashtruese vlerë. Prez çdo ditë veten time të pabes në udhët e dreqit. Shumë kryqëzime paska, të zbukuruara. Vese, unë jam një frikamane për ata, pjellët e mi. Nuk mund të jem si ai, miku im Krisht. E dobët në sakrificat njerëzore. Jam ullur mjaftueshëm në zhgënjime. Tani jam një bish e etur të pres Krishtin në udhë kalime. Sa mirë që linda kur desha. Unë kam bërë shumë zgjedhje të mijat. Prej tyre, kam rënë e jam qerë, me që jam një e vetë lindur. Do të zgjidhja të më mallkonin prap mira herë. Më mjafton që kam lindur kur desha vetë. Duke pirë me ty. Në tingullin porcelan, aty të ndjeva. Pa dashur flokët shtollung mbi tavëll ran. Ra fryma, ra dilema dhe kujtesa, të fundit gjethe të arta aty ran. Të gjithë ngjyrat e tokës u trajtësuan, kalvari bukur brishtë si erësuar. Në fund mëngjesin bulevardit të mbamendjes, u tretën mira hapa të vetmuar. Një tingëll cingëritës mbi kontur të syrit, hieshuar prush nga kurmi yt. Aty ku ndahen fatet mbi filxhan. Patjetër një pajistim i bukur aty nis. E gjithë bota futur në një sy. Tringëllime saj një porcelan. Mora thjesht një puro dhe e dogja. Dashuria jote, oqean. Modernizëm, ndoshta, po ajo. Hedhur shtjell mbi kora ky përjetim. Sa i let nën fjalët burrërore. Thyes deri në vetmohim. Nana shpesh u folte karthia vetveta. E kojshia qeshte. Nana kajhera u lëritte karthia vetveta. E kojshia prap qeshte. Nana më rakosej për gjinde votër të saj. E kojshia prap qeshte. Nana busplasu një shiton të rrallëherë votërit e saj. E kojshia qeshej. Kur nana mas fundi e shkulli do fjet flokut saj nga dhima e bive, kojshia u kreh në salona. Atëherë bit ja morën flokun nans,
atë flok të rame për tokë dhe e ban garth për kojshien. E kojshia u korrit paza. Takat mbajnë peshën e një gruaje, sharmin e saj, hutimin e pa faj, dhimbjen e pa treguar, dashurin mbetur diku në një tavolin, magjinë e saj që tërheq botën, krijesën që krijoi tokën.